Përshëndetje miq të emisionit ton në ritmin qytetit, jemi sërish së bashku, por sot kam zgjedhur një personazh pak më ndryshe se erëve të tjera, kam zgjedhur një tekst shkrues, një tekst shkrues këngës që me të vërtet ia vlen ta kesh në emision, një një djalë i përkryer, një nga tekstkruesit që nuk ndalet me punën e tij dhe ka shkruar tekste për shumë shumë këngëtar të njohur të estradës tonë shqiptare. Afërmesh Abas Selmani, Abas, përshëndetje, faleminderit që pranove radh parë që ti je pjesë e misionit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Abas, ë na tregu pak më shumë për veten, na tregu pak më shumë për tekstet, sa vite ke që merresh me ë shkrimin e teksteve në përkëngë, ë shpeshherë shohim në në vite të ndryshme të këngëtarëve emrin Abbas Selmani, specer tani më edhe në YouTube kur shumë këngëtarë plasojnë një këngë është emri jot si tek shkruajse. Më trego pak më shumë për veprimtarin tënde. Pra siç e thekë këtë edhe ju, un jam Abbas Selmani, jam nga Kumanova, shkruaj tekste ja tash u bën disa vite, kam mbi 10 vite që merrem me këtë punë. Në fillim un kam shkruajt por nuk jam marr me me tekst e këngësh, kam shkryt shu tjesht sa për vete, dhe ka qenë një moment para shumë viteve që tani edhe ndoshtë të nuk më kujtojtë saksi, ka qenë një këngëtar nga Kumanova me cilin në shumë trasish me jemi taku, do me thonë me gjezën, me cilin kemi fillu bashkëpunimin e parë, kanë qenë disa këngë për i shkujtë për ta, dhe prej ati momenti vetëm kemi fillu po thuj se rregullisht vit pas viti duke u avancuar, duke u rrit numri i këngëtarëve me të cilët bashkëpunoj me kështu më radh. Më trego pak te ka pjesa me me kë këngëtar që e bashkëpunuar në ato fillimet e karrierës tënde. Kush kanë qenë ata këngëtarë se ndonjëherë duhet edhe dikush të japë edhe një dorë. Ëm në fillimet e mia Vlen Cekët janë dy kompozitorë prej Shkupit, Vlezit, Kastrati, Ardiane dhe Artane, me cilët kanë fillu ato bashkëpunimet e bashkëpunimet e para, për mes cilve e, kam fillu me këngtarin e par e, nga Sokohe dhe tani, e, Shpat Kasapin, i cili edhe sot e këtë edit është një këngtar mjafti popularizuar, dhe me thënë kam fillu për mes artanit e kemi bo një këngë kemi fillu prej atërë dhe mund të mba, të mba, e mba në mund të këngë ke, ke po. bërë në atë kome shpatin ose më sakë cili, cili tekst ka qenaj që i ke bërë shpatin në ato fillime? Uh, uh, ajo ka qenë këngë e parë, këngë ka titullet shpresat e fundit, ka qenë një balad, të c... E, dhe cile ka qenë kënga e fundit e ati albumit, në konë kur e kam taku në shpatin, e ishte në Amerikë, kur u këthy, u takum dhe vendosëm të bëjmë tekstin asaj kënga që realisht ishte edhe kënga e fundit e ati albumit. Dhe më kënga tituloj e shpresa e fundit, ishte një balad. Ke pas përnuar është sërish me, me shpatin? Po, uh, pas asaj kohë dhe më thonë, ka vazhdu bashkonimi, sigurisht edhe disa vite emerald, akoma, të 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 me radh, akoma... Po, kanë qenë kanë kush ishte fajtor, uh, pff, një kanë që është titulluar dashuria jo mori fund, pas taj një kong tjetër tash po këthejesh, dhe ka pas e një kong tjetër, për tash kesh, po tash për fatë nuk kujtojt titullin saksi, ka pas, pa, po. Uh, ka hum ka kujtese kong, dhe ka pas dhe disa kong tjera, por që uh, realisht pas taj uh, prej të shpatet më kemi fi, nuk kemi ndalë, kemi fillu e uh, me përnu me Bertanin, Adelina Tahirin, pas po, be të Big Mamon. Si do mos, uh, itet e Bertan Aslanit, kanë qenë nga dora e Abbas Elmanit, mund të sekim disa nga ato hite. Gjithashtu ta delira ta irit edhe Big Bang. Po. Ë pari do të thon të shpatë kemi filluar me punu me Bertanin, kanë qenë ë dy këngë për Bertani, kënga nuk vjen parasysh dhe pastaj balada kujt i thua Xhan, dy këngë që lirisht aso kohë kanë qenë një identifika, identifikator bukur i madhë i karierës Bertanit, kanë qenë dy kangë jashtë zakonisht të, të mira dhe shumë të kërkura, shumë, shumë sukseshme. të sukceshme, për të kaluar më pastaj, me se e, sigurisht që e dini, Bigi ka mitësi me Bertanit, është bëni kangë aty të studia e Bertanit, atë kangë e shkujtonë dhe e ka qenë i kangë shumë interesante, që në kangë nuk e heroj për shkak të ekstravagantës e vetë Big Mamas e cila për nga natyra si që është ajo edhe tekstet dhe është da i kërkën paksat tila dhe ishte fat që u shkrytë ajtë tekst pikrisht për Big Maman dhe u pëlqy shumë nga Big Mama, u plasu dhe ka qenë i kangë shumir, kangë të titullu uh, Qka Pëtanin, pastaj ka ardhen Adelina, bashkëpunimi me Adelina Tahirin, ka qenë i kangë asokohë manipulator, e kështu me radhë dhe më thënë kanë bashkëpunimet. Po përveç këngëtarëve nga Maqedonia që ke pasur shumë bashkëpunim me ta dhe shumë ite të tyre janë shkruar pikërisht nga nga dora jote dhe normali nga mendja jote se uh, është pikërisht uh, unë them shpesh është pikërisht uh, ai ai shkrues, uh, që që mendon dhe edhe lexon shumë që nxjerr diçka të bukur se s'mund nxjerrë një një tekstkrues që uh, normale që edhe s'ka lexuar shumë nuk flas për tekstet e, ditëve të sotme, nuk flas për tekstet që kanë e, dy strofa që përsëriten fjalët shtatë herë, nuk dua ty në ato tema, po e, do do flasim pak edhe për atë pjesën ë që normale që i bën keq tek si, si Abazi e shumë tjerëve apo jo Abazi. ë tash ka ndryshime të shumta në krahasim me atë si kanë rrecur tekstet më përpara, por realisht, si të këshu, ashtu dhe kompozitorët, duhet të ju pështatën kohës, në fakt duhet të ju pështatën kërkesave të vetë këngtarve. Që është e vlerës artistike, si të teksteve tekste vështuat muzikës, për muzikë nuk flasë se unë nuk jam kompetent i asaj lëmije, por realisht edhe për tekstet nuk duhet që ti mbrojt të këshkruusit, ka të këshkruus që ndoshta e e teprojnë me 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 futjen e jargonëve apo fjalëve ë jashtëzakonisht shumë diskutabile në gjuhën shqipe dhe banale si thoni ju ë mirë po ka disa të shkruhet që realisht në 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 kohë sotit edhe imponohet e, të shkruash, mëse është ekonomia e tregut, konkurenca shumë e madhe, vjen këngëtari kërkon diçka të tillë. E ke qartë dhe i kufizuar se kërkojnë dishkat të tjilë. Shkur të shqip, kërkesa e këngtarit është ajo se unë paguaj e ke qartë dhe kërkoj dishkat të tjilë. Sepse edhe tregu ku një pjesë shumë e madhe e këngtarve, ku paracitën është i kufizuar. Një pjesë shumë e madhe e këngtarve, paracitin e vetë me kanë vetëm në për dhe... Përdasme, dhe e, këngët që, që, që i realizojnë, dëshirojnë që natyra e këngëve tyre të jetë pikërisht që ka të bëjtë dhe në lidhe me ndasme. Më të rego pak, normale që uh, ti ke rezistuar kohës, po sa e vështirë është për një tekstru të ty, sidomos në kohën e sotme, që të vazhdoj të egzistoj dhe uh, si ja ke dalë që ti eshtë përsëri këtu? Uh, pra, si që se këtë dhe ju, është një kohë uh, shumë e vështirë, për muzikën në përgjësi, sepse për, është tregu e i cili i, i, i dikton gjërët se si duhet të levizin. Realisht është tregu e i cili i ka ato kërkesat e veta si për tekste, si për uh, kongë dhe si për uh, interpretime. Uh, më vjen shumë keq që duhet të ta potencoj dhe duhet ta them po nuk është nuk jemi ne ata që vendosim ose ose nga gjithë pjesëmarrësit e stadit tek shkuesit më së paku që mund vendosin për një këngë se si do të realizohet dhe si do çka në fakt do të ndodh pas interpretimit që e bën këngëtari dhe ku do ta plasoj ai është një kohë e tillë Uh, është një konkurencë shumë e madhe dhe po deshe është është vështirë vërtit të rezistosh, por uh, realisht jemi mundu që uh, këngë që ne i kemi plasu, uh, do të thoni kemi shkryt për këngëtartë me pas paku një mesaj të vogël, nëse më kështu të, të quaj, letë ketë, uh, sepse në fundë funit vlera artistike një tekst është, nëse i tekst nuk është përkëthyër, nëse i tekst nuk është huazuar nga dikush tjetër dhe nëse i tekst është i drejt shkruar, sa do që tjetë e ull të nivelli artistik, prapë diçka mund të gjindët në të mirë, po, edhe për darsma, kur do të shkruash shkruar me tipare të dasmave, do të mund të shkruash në gjuon Shqipa, ashtu si në kohije neve, si pas traditave tona që i kemi. Tani Abbas më trego pak për vetë që atyre emrave që i cekëm më përpara që ishin në të Maqedonisë. Më trego pak edhe për ato bashkëpunimet e tua. Unë, un me sa mbaj mend ke bashkëpunuar me emra të ndënt të estradës shqiptare, siç është edhe Gena, e shumë këngëtar të tjerë që s'po më vijnë mendje. Më trego pak uh, për këto bashkëpunime. Ë uh, ke pas fat me bashkëpunuar me një pjesë bukur të madhe të këngëtarëve uh, më eminent të estradës shqiptare, të muzikës populore dhe të muzikës moderne populore, si që i quajmë ne. Këtu e përmendët ju genën, ka qenë Remzi Osmani, Afri Muqici, ka pas një, kam shkujt një kongë vite ma herët, ka qenë për këktarin nga Shqipria Seldi, më pastaj, taj, ta shëmë kam punu me Motrat Mustafa, me Shyrete Belulin, jemi duke punu dhe jemi vazhën e punës edhe me shumë këngtar tjerë kënd të do të realizohen beqe, ka filu, ka në filu, të ardhmen veç se ka fillu kan fillu do të thotë përgatitje të këngëve të reja për festat e për festën e vitit të ri. Tani trego pak, a është në një moment ku ti si Abaz ke menduar ej nuk do ja vazhdoj më tekstin këtij këngëtare se si më ka lodhur, ta ka kthyer 2-3 okay. herë, të, okay. të ka thënë jo s'm pëlqen kjo ndroje këtë strofë ndroje këtë fjalinë ka shumë rast të tila njërëzë që e përnën këtë punë e dinë sigurisht uh, unë jam, uh, jam bukur shumë tolerant nëj këngtarve dhe jam bukur shumë uh, i hapër në bashkëpunime uh, duke do në mundësi i këngtarve që të shprejnë mendimet e idejt e tyre lidhe me një që është i caktuar, po definitivisht ka shumë këngtarë që e te prajnë dhe është një fatkici nuk duhet përmen në emra, po ka disa që nuk e di ashtë e drejt që ta them, por do e them se ka disa që ndështë të ndodhe nuk e kuptojnë esencën e fjalisë e tekstis e përshkua, dhe është një problem që paracitët pastaj, se nëse të këngtari mund me vetë iniciativë, kur të të shkonë studio për ta inqizu këngën, nëse me vetë iniciativë mere dhe ndryshon një fjala, por një fjali, ata ka njerë nuk janë të vëdishëm se teksti hum kuptimin, pastaj ose e strofe kuptimin, se me një fjali duhet dëshot komplet por për fat keq do të thonë ka edhe këngëtar të tillë që janë janë shumë këngëlës në ata çka e kërkojnë dhe ndoshta mbi të gjitha më më e keqja është se nuk pranojnë as sugjerim ose këshilla se nuk duhet bëhet kjo kështu ose nuk duhet ndryshohet kjo se nuk bën. Por kjo është puna jonë dhe duhet pajtojmë edhe me këtë. Uh, a vaz, ë a ka ndonjë këngëtar për shembull që ta ka lehtësuar punën, dhe ti e mban mend gjatë gjithë kohës dhe kur të vjen një një porosi nga ai të vjen me gjithë qejf. Mund të përmendësh në një emër që ke pas një bashkëpunim që s'e ke haruar deri në ditën e sotme. Po ka shumë këngëtar, sinqerisht po them dhe këngëtarë natyrisht me të cilët e shumë lehtë me bashkëpunim. Lend seksohet është zonja Remzi Osmani, e cila me të vërtetë me të vërtetë për kundër asaj që është këngëtare shumë e mirë, do të thotë është edhe tekstuesa e kanë dhotë që ka shkruar tekstet, ka shkruar disa nga tekstet e këngëve saj, por që shumë e rëndësishme ajo i kupton jashtë ma se mirë tekstet, e esenësën, mesajin e tekstet, është jashtë zakonisht shumë e letë me bashkëpunu me të, sepse vetëm një herë, po ta mërë ta lezën tekstet, dhe më thënë e din krejtë shka është ajo, dhe e din, ajo e din sakë në faktë fakt se shka është duke kërkuar, Edhe një këngë tash e kemi pasë Mën me motërë. Mundë se kemë falë që po të ndëpresë, mundë të kemë në i titut në i këngë, Po, ka qenë pas... një këngë, ka qenë një kang që është punu me zonjën Remzije, dhe më dhe, dhe veç është realizu, është kënga titullohet pa e nusris. Ë, aty është një temë që trajton njerëzit djemë të ri që shkojnë në, në perendim, në gurbet, që shkojnë dhe që i lënë vajzat me pajnë në nusris gati. Dhe në tëtë, ka qenë në moment në shtë 5 minuta bisejt me zonjën e mëzijë dhe është kry gjithë procedurë. Unë e kam pas tekstin, pa e do me thëtë vetëm njëherë kam jaftu me ledzu dhe ka ditë, sepse në këtë rast ajo është edhe autore e melodisë të tekstit, dhe një këngë që tash së fund me është realizu në albumin e tyre të fundit, kënga e motrave Mustafa, <të download Mister> <të> të cilat do të thonë kemi ditë në fakt për në komunikim me sipër e kemi ditë se çka në fakt kërkojnë. Këngëtarët e lecën shumë punën kur e din saksi, për shembull thotë ma bëj një këngë për dashuri, ma bëj një këngë për dasë, ma bëj një këngë për këtë ose për atë. Kur përcaktohet tema vetëm je je i kufizuar dhe ti e din në saks ku do të përqendrohesh. Tani ë uh, sa ko mund të marrë një tekst kurse për të shkruar një tekst? A ka një kod caktuar apo jo? Jo. Ja definitivisht nuk ka, mund, nga njerë mund të mjaftojnë gjysore ose një orë, pa nga njerë të duhen edhe një javë dhe duket shumë pak, sepse është natyra e, e kongës e cila punohet, është momenti, ku momentin e të cilën gjindesh, nështë nuk je shumë disponim e, për të bërë, ose jenë disponim shumë vjetë shkuash dhe i balad, që paksa është kunder asaj për momentin që ti ndjesh dhe këtën pak sa probleme. Po ndodhë që me të vërtet do të një orë efektive mund të shkruash një tekst mirë, po sinqerisht mund të do të ganjerë shumë kohë bile bile të ashtu isha ta fatin e asaj që e kërkan kërktarit të më mëja edhe një dit apo dy se nuk kam arrit me për. Sa ta shof edhe ta si rashu si që duha unë tekstin. Tani, uh, uh, më tregoam më banë mëndë cili ka qënë tekstin mëj letë për të shkruajtur edhe mëj vështiri. <të> K kongën e Big Mamas, e kom shkrujtë në kongën shka tani, e kom shkrujtë komunikime si për në atë ko komunikoshin për mes e, e, në internet, do me thonë e kom shkrujtë komunikime si për me ta. E, dhe ka qenë ka qenë shtetë rëndësishme vetëm fjala, vetëm një fjali. Ja kam treguar se do të thonë ja kam dërguar se në, që ta shë me një pjesë aty ku thua dhe nuk mund ta harroj kur, Nëse rin nëse ti me mua të rritet fama se un jam big mama, po duke pa natyrën e saj si e thashë edhe një herë në fillim dhe m, kur e ka akseptuar dhe e ka pranuar atë fjali ka shma, se atë i ka pëlqyer as masa aty ka marr fund do të kan jesh desh uh, pastaj në 20-30 minuta ndoshta punë për me për me, për me Me, me kry ose për me bocës duhet, po nuk ma merr më me jançi ka zgjat maksimumi një horë thashta. Më i vështirë se më men. <gjit> ka pasu nuk <gjit> ka pas, nuk, pas. nuk është mesni, nuk është mesni. Ja, ka pas disa po. Ja, Abaz, uh, un të falenderoj shumë që ndave kohë me ne dhe turojë që të shkruaj sa më shumë tekstet, na sjell sa më shumë ide edhe në tarmën dhe ja kaluam shumë mirë në këtë intervistë me ty. Dhe të rëmë shëndetër alë se gjërat e tjera bojëm pas të. shumë për juve, fajmë për ftesën, uroj shumë suksese për emisionin tuaj, ju fajmë shumë që keni ndako për me ardhë. Fajmë